me fol. E kemi shenjën e dashit, e cila ka një lloj shpërthimi emocional të ndjenjes së fajit, e ndjen fajin me njëherë, e kërkon falje me njëherë, të ka të mirë dashje që kërkon falje me njëherë, po momentin, mandej ajo ndjenja fajit vishë largohet. E ka një shpërthim, edhe me njerë largohet. Momentin që dashi kërkon falje, e din që e ka krya atë vetën. S'ki mo që ka me majtë, as të i natë, as në s'kom që me undi mo në faj. Mandej kemi demin, i cili demi ndryshe prej dashit e ndjen të për shumë emocionalisht ndjenjën e fajet, mbyllët të për shumë veti, po mandej e ka një kokëfortësi i cili nuk e lejon me kërku falje. Po brenda vetës e ndjen të për thellë, me një mas të për të madhe. Mandej kemi shenjën e binjakve. Shenja e binjakve edhe kërkon, po edhe s'kërkon falje. Shenja e binjakve paka shumë distancohet prej asaj ndjenjes fajit që e ka, edhe mundohet ma shumë e shenë në mënyrën logjike. Pse e ku mbone që t'gabim? Edhe mundet thjesht në mënyrë shumë të ftoftë me të thonë falje dhe me një fjalë që tash edhe ti vazhdo me jetën se nuk prekna emocionalisht. Kjo është të binjak. Mandej kemi gaforën e cila mundet me umbyll të për shumë emocionalisht momentin që e bën një faj ndaj dikujt edhe ajo kërkon falje, po prap se prap mundet, ndoshta edhe mas një viti, mas 2 vjetëve, ajo rikthehet në çato që e ka bo dhe e ripërjeton, njëjtë si ditën e parë kur u ndi faj. Ajo ndjehet tepër shumë faj, ndoshta kur nuk mund të kalu kjo ndjenjë. Okej. Mandena kemi shenjën e luanit. Shenja e luanit është një prej shenjave që nuk kërkon gabim. Një prej shenjave që nuk e lejon veten me bo gabim edhe në momentin që e bën një gabim, ajo mundet me ndjehet tepër shumë në faj, ja thën krenarinë edhe ai ka me luftu me ego. Ty të kërkon falje në mënyrë shumë dinjitoze, po brenda vetes ati u ka kthy ego vetëm prej një gabimit që e ka bo. E kemi virgjëreshën, e cila e mendon fajin në detaje shumë të mëdhaja. E menon pse ku mbo, qyshe ku mbo, nuk ju mduf me bo, çka më ka shty me bo mu këtë faj. Nuk kërkon falje me fjalë, po mundohet që në mënyrë praktike me veprime me rregullu ato që e ka bo dhe me rregullu atë situatë dhe me u bo që nuk ka ndodhur kur ajo që e ka bo virgjëresha. Mandena e kena akrepin. Po ku po metet bricjapi, oj fatba. Shpret, pihi me radhë, se të na po më thonë jetu i livdu veç bricjapi. Edhe mu më kanë thonë, në shumë e vërtet që edhe mu më kanë thonë. Bëllem ka thonë mëse përmanë më bricjapin se po dje që jetë. Po, mandena e kena akrepin. Akrepi e ndjen fajin në mënyrë shumë intenzive, po nuk kërkon falje. E ka një lloj inati dhe nuk do me u vrejt të tjertë që e ka faj, po fajin ka me ndjen në mënyrë shumë intenzive. E kemi shigjetarin. Dhe me thonë akrepi asë se nuk kërkon falje? Jo, nuk kërkon falje. Ndoshta mundet me dallu në raste kur e ka një person tepër shumë të afërt, po i vyn shumë kohë me buat kërkim falje. Okej. E kemi shigjetarin, shigjetari i cili, edhe shigjetari njëtë si binjak nuk e merr shumë emocionalisht, mundohet me mësu prej gabimit që e ka bo, të kërkon falje, mandej i kalon ajo me njëherë. E kena bricjapin. Bricjapi mban përgjegjësi shumë të madhe për ato që e bën. Ka me të kërku falje, aty këto, nëse babës vetë, ndoshta se ndjen përgjegjësinë, po për persona tjerë, bricjapi e ka shumë të vështirë me kërku falje, po pa tjetër që këta njëj si virgjëresha, ka me mundu me rregullu në mënyrë, në veprim, në mënyrë praktike, me rregullu qatë shumë atë sen, ka me të undi qatë shumë bërgjli, me të botë ty me undi tepër të lumëtër, që me mbyt atë ndjenjën e fajit që ka se mban shumë përgjegjësi për ato që e bën. Që edhe të vjen marrë m'ja falj. Po, normal. Po kërkimin e faljes e ka pak të vështirë. Se sot, nëse e thonë veç një fjalë më falje dhe në fund nuk bëj vepra të mira për qatë njere, nuk vlen ai kërkim falje. Është shumë e vërtet kjo fatbardh. Mandej kemi ujorin, i cili edhe ujori mundohet me e shiku në mënyrë logjike pse u bo, nuk e shikon si faj të vetin, e shikon është si me hyp që tunelte dhe me e shiku prej një personi të tretë pse u bo qaj faj. Distancohet prej ndjenjës fajit, nuk e lodh vetën emocionalisht. Edhe kemi peshkën i cili fillon me egzagjeru tepër shumë, me lujt viktimen, edhe fillon me thonë, okej, ku mbo që ta, për gjithë shka është faj jem, më falni shumë, më në gjithmonë jam fajtori, që me i bo të tjertë, me shtin gjuna që ka bo peshko,
që ata krejt me falë dhe me fillu me thonë, po, peshku është njeri ma i miri, nuk ka me peshkën. Kësi lloj situata krijon peshku për një gabim që e ka bo, e rriti për shumë senin. Për që ato të ishani që peshku pak i ka qef dramat. Tash pak a shumë të dive që... I ka qeve dhe i egzageran. Nështë që e ka një botë shumë imaginare brenda vetës, është shumë kryus, fillon me kryu dhe në jetë të përdetshme. E vërtet.